Ballkani i Hapur përfiton gjithnjë më shumë mbështetje në opinionin e Maqedonisë së Veriut. Kjo iniciativë gëzon mbështetje të 63.3% të qytetarëve, një rritje kjo prej 21% në krahasim me 3 vite më parë. Këtë e tregojnë të dhënat e anketës së fundit të Institutit për Hulumtime Publike në Shkup, të realizuar në fillim të muajit maj. Iniciativa e Ballkanit të Hapur po fillon të marrë më shumë mbështetje edhe nga popullsia më e re, apo personat nga 18 deri 29 vjeç, të cilët mbi 70% kanë thënë që kanë qëndrim pozitiv ndaj kësaj iniciative rajonale. Iniciativa ka mbështetje të madhe nga të gjitha bashkitë antike në vend, që është diçka e rrallë në shoqërinë e shtetit fshinj. 62% e maqedonasve dhe 67% e shqiptarve të anketuar janë përgjigjur pozitivisht ndaj rritjes së bashkëpunimit rajonal dhe integrimit ekonomik. Qytetarët e intervistuar nga Euronews Albania kërkojnë përfshirjen edhe të Kosovës. Po sigurisht që është i mirë bashkëpunimin mes njerëzve. Nëse ka qëllime të mira, do të më pas edhe veprime të mira. Veprimet e mira kërkojnë mendje të mirë të politikanëve. Nëse këta funksionojnë, është e mirë. Deri tash, a keni pa ndonjë rezultat për iniciativave të Ballkanit Hapur? Jo, deri tash vetëm fjalë ka pas. Duhet aksion, veprime me pas për me të besu njerëzit. A duhet kyçet edhe Kosova? Sigurisht që po, Kosova nuk është në hanë. Kosova në kemi fqinjë. Është fqinjë i parë, pa Kosovën nuk ka asgjë që mundet më bënë. 15.9% e qytetarëve janë ende skeptik, por këto shifra janë të buta në krahasim me anketën paraprake, ku gati 40% e qytetarëve ishin skeptik ndaj kësaj nisme. Çfarë mendoni për Ballkanin e Hapur? S'ka gjë personalisht. S'ka? Pse mendoni ashtu? S'po flasim. Ka një anketë në të cilën thuhet që ka shumë rritje të mbështetjes qytetarëve të Maqedonisë së Veriut edhe shqiptarëve dhe maqedon për Ballkanin e Hapur mbi 60%. Ai besoni juve kësaj? Jo. Jo. Unë do doja të përfitoj nga Ballkani i Hapur, të kemi lëvizje të lirë, të kemi paqe. Kryeministri shpesh ka thënë se do ta kthej standardin e Jugosllavisë. Unë kam jetuar në kohën e Titos dhe ka qenë shumë mirë. Mendohej edhe për popullin, e jo sikur politikanët e tanishëm që shohin vetëm për vete. Në pyetjen se cilat nga shtetet e Ballkanit të Hapur i konsideroni si më të afërta, qytetarët maqedonas masivisht kanë vlerësuar Serbinë si shtetin më të afërt, ndërsa shqiptarët etnik Shqipërinë.